Përshëndetje të dashur miq. Sot do të vazhdojmë me ushtrimet e modulit 5 të Self-Check 5 të metodës Spark 3. Është e rëndësishme të theksojmë faktin që këto ushtrime nuk mund të shihen si një video e ndarë, pra si një mësim i ndarë. Pra do të ishte mirë që mësimet të merren sipas radhës dhe në këtë mënyrë do të kuptohej më mirë ose do të kuptonit më qartë pra përdorimin e fjalorit dhe të gramatikës përfshirë në këtë modul. Pa humbur kohë, nisim me ushtrimin e parë i cili thot: fillin, mbushni hapësirat boshe. Stealing, speeding, vandals, rob, took, broke into, arson, commit, sentenced, kidnappers. Stealing do thot të vjedhësh. Speeding të kalim shpejtësie. Vandals, rrugaç ose vandalizm. Rob, grabis. Took, koha e shkuar e folis take, marr. Broke into, hyn me forcë ose hyn vjedhurazi, diku. Arson, zjarrvënie e qëllimshme. Commit, përdoret për shprehjen commit a crime, kryej një krim. Sentenced, u gjykua. Kidnappers, grabitës personi. Pra një person që grabit një person tjetër quhet kidnapper. Atëherë nisim me fjalën e parë. Someone tried to the bank. Dikush u përpoq çfarë? Bankën. Pra kemi shprehjen rob the bank. Sikurse e morëm në fillim të modulit, pra shprehja rob a bank do thotë grabis bankën. Pra someone tried to rob the bank. Dikush u përpoq të grabiste bankën. Hapësir is the crime of setting fire to a building or a forest. Si quhet krimi i zjarrvënies së një ndërtese apo ti vësh zjarri një pylli. Dhe tham që procesi i zjarrvënies së diçkaje ndryshe mund të themi arson. So, arson is the crime of setting fire to a building or a forest. Zjarrvënia është krimi i të vënit zjarr një ndërtese ose një pylli. Criminals, hapësir, crimes. Kriminalët, çfarë bëjnë? They commit crimes. They commit crimes. Pra shprehja, criminals commit crimes. Kriminalët kryejnë krime. Look, he is, hapësir, your car. Kujdes, shiko. Ai është duke vjedhur makinën tënde. Atëherë, kemi shprehjen steal a car. Look, he is stealing your car. Shiko, ai është duke vjedhur makinën tënde. Okay? The court, hapësir, the man to 6 months in prison. Gjykata e dënoi ose i dënoi burrat me 6 muaj në burg. Atëherë, procesi i gjyqit ndryshe quhet sentence. Pra, sentenced. The court sentenced the man to 6 months in prison. The court sentenced the man to 6 months in prison. Gjykata i dënoi burrat me 6 muaj burg. The, hapësir, asked for money to let the man go. Atëherë, kush kërkoi përpara që ta linte burrin të shkonte? Si tham, when a person takes another person against his will, we call the person a kidnapper. Pra, kur një person e merr një individ tjetër kundër vullnetit të tij të lirë, atëherë quhet ndryshe grabitës personi ose ndryshe kidnapper. Pra, the kidnappers asked for money to let the man go. Pra, rrëmbyesit i kërkuan para për ta lënë burrin të lirë. Two men, hapësir, Pam's house last night. Dy burra hynë në shtëpinë e Pamit natën e kaluar. Atëherë, shpreha të hysh vjedhurazi në shtëpinë e dikujt është break into a house. Break into a house. Në këtë rast e kemi kohën e shkuar sepse kemi last night, pra veprim i kohës së shkuar. Two men broke into Pam's house last night. Two men broke into Pam's house last night. Dy burra hynë në shtëpinë e Pamit natën e kaluar. Sprayed paint on the walls. Atëherë, lyen me bojë në përmure. Cilët ishin këta persona që lyenin ose zhgaravisin muret ose statujet? Në fillim të modulit pra e mësuam diçka të tillë dhe tham që vandals,
Vandals sprayed paint on the walls. Rrugaçët lyen murin me bojë ose ngjyrosën murin me bojë. He was driving very fast, so they arrested him for hapësirë. Ai ishte duke ngar makinën shumë shpejt, kështu që ata e arrestuan atë për çfarë? Për tejkalim shpejtësie. Dhe për këtë rast përdorim speeding. Speeding, pra kaloi limitin e shpejtësisë. He was driving very fast, so they arrested him for speeding. Ai ishte duke i dhënë makinës shumë shpejt, kështu që atë e arrestuan për tejkalim shpejtësie. Dhe fjalia e fundit, the police them to court. Policia pra e dërgoi në gjyq, në sallën e gjyqit. Atëherë mbetet folja took. The police took them to court. Policia i dërgoi ata në sallën e gjyqit. Atëherë do të vazhdojmë me ushtrimin numër 2, i cili thot fill in, mbushni hapësirat boshe. Pra fjalët që kemi të dhëna më sipër do t'i plotësojmë për të formuar shprehje, pra fjalësh. Nisim me rustling, rustling, street, theft, hissing, badge, guide, fine, singing, speed, criminals. Atëherë, rustling. If it is a windy day, the leaves rustle. Nëse është një ditë me erë që fryn erë, atëherë gjethet shushurin, pra është ajo zhurma karakteristike e gjetheve. Street, rrugë, theft, vjedhje, hissing. Hissing is the noise that a snake makes. Hissing është zhurma ose fishkëllima që bën gjarpri. Hiss. Badge. Badge. Detective's badge, për shembull, është distinktivi i hetuesit ose i policit. Guide. Guide, udhërëfyes ose udhëzues. Fine. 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 Job. Singing. Duke kënduar. Speed. Shpejtësi. Criminals. Kriminal. Snakes. So as we said, the sound that snakes produce or the snakes release is called hissing. Pra, tingulli që lëshojnë gjarprind është ndryshe quhet hissing. So, snakes hissing. Snakes hissing. Fishkëllime e gjarprindve. Limit. If you're driving somewhere, you have to respect the road signs. Nëse duke i dhënë makinës, duhet të respektosh limitin e ose kufirin e shpejtësisë, pra limitin e shpejtësisë. So we have speed limit. Speed limit. Kufi shpejtësie, kufizim shpejtësie. Detectives. Atëherë morëm tek pjesa crime doesn't always pay, dhe tham që the detective took out his badge. Pra detektivi nxori distinktivin e tij. Pra detective's badge. Leaves. As we said, when it's a windy day, what do the leaves do? They have that special sound which is called rustling. Pra kur gjethet në një ditë me erë, gjethet kanë atë tingullin e tyre karakteristik të veçantë, pra quhet leaves rustling, shushurima e gjetheve. To deter. To deter, të pengosh ose të ndalosh. To deter a person doing something bad to another person or to something. Pra të ndalosh dikë, një individ, të kryejë një veprim të keq ndaj një personi tjetër apo ndaj një objekti diçkaje. And we use this expression with criminals. To deter criminals. To deter criminals. Të pengosh kriminalët së bëri diçka. Birds. During a springtime or summer day, what do the birds do? They sing. So we have birds singing. Po e themi kënga e zojgjve ose cicërimat e zojgjve. Cameras. If you're going out there in the street and if you look up, then you're going to see some cameras. Pra nëse del në rrugë, mund të shohësh lart nëpër kryqëzimet, nëpër shtylla lart, pra mund të shohësh që ka kamera. Pra they're called street cameras. Pra quhen ndryshe kamera rruge. Jungle. Jungle. It is very important to know where you're going in the jungle
And for this, you need a guide. Është shumë e rëndësishme të dish se ku je duke shkuar në xhungull. Dhe për këtë arsye të duhet një udhërfyes, pra jungle guide. Udhërfyes xhungle. Car. If someone steals your car, then this process is called car theft. Në qoftë se dikush të vjedh makinën, atëherë ky proces quhet car theft, vjedhje makine. Pay his fine. If you pass or if you speed, then you have to pay a fine. So pay his fine. Në qoftë se e kalon limitin ose kufirin e shpejtësisë, atëherë të duhet paguash një gjob. Ushtrimi 3 thot: match the exchanges. Lidhni gjysmët e fjalive. What are you going to do tomorrow? What are you going to do tomorrow? Çfarë do të bësh nesër? What's wrong, Peter? Çfarë problemi ka, Peter? I can't find my keys. Nuk I gjej dot çelësat e mi. What should I do? Çfarë duhet të bëj? The best thing you can do is to take it to the police. The best thing you can do is to take it to the police. Gjëja më e mirë që mund të bësh është ta çosh në polici. Pra këto ishin 5 fjalit e para që do të lidhen me përgjigjet, pra në krahun e djathtë në kolonën B. If I were you, I would tell my parents. Në qoftë se do të isha si ty, unë do t'i thoja ose do t'i tregoja prindërve të mi. Oh no, oh jo. I might go out if I have time. Unë mund edhe të dalë xhiro në qoftë se kam kohë. Pra mund të dalë sonte në qoftë se kam kohë. I guess you're right. I guess you're right. Ma merr mendja që ti ke të drejtë, ose ha mendsoj që ti ke të drejtë, besoj që ti ke të drejtë. I can't find my mobile phone. Nuk e gjej dot celularin tim. Atëherë nisim me fjalën e parë e cila thot: what are you going to do tomorrow? What are you going to do tomorrow? Çfarë do të bësh nesër? Në qoftë se shohim 5 fjalit, mund të zgjedhim për shembull përgjigjen C. I might go out if I have time. Çfarë do të bësh nesër? Unë mund të dal për një kafe për shembull, në qoftë se kam kohë. I might go out if I have time. What's wrong, Peter? What's wrong, Peter? Çfarë problemi ka Peter? And Peter says, I can't find my mobile phone. Dhe Peter I thot, unë nuk po gjej dot celularin tim. I can't find my keys. I can't find my keys. Nuk po gjej dot çelësat e mi. And we may say, oh no. Oh jo. What should I do? What should I do? Çfarë duhet të bëj? If I were you, I would tell my parents. Pra, tjetri jep këshillën e thot, në qoftë se do të isha si ty, unë do të tregoja prindërve të mi. If I were you, I would tell my parents. The best thing you can do is to take it to the police. Gjëja më e mirë që mund të bësh është që ta dërgosh këtë gjë që ke gjetur në polici. And the answer is, I guess you're right. Besoj se ke të drejtë. I guess you're right. Exercise number 4. Put the verbs in brackets into the correct tense. Ushtrimi numër 4 thot: vendoseni foljet në klapa në kohën e duhur. Atëherë, sikurse vëmë re, kemi if. Edhe sa herë që shohim if nëse, pra që përkthehet nëse, ne kuptojmë që kjo është fjalia kushtore. Bën një përsëritje të shpejtë të fjalive kushtore. Fjalia kushtore 0 formohej nga if plus present simple, presje infinitive, dhe përdorej për të shprehur fakte të vërteta, fakte shkencore. If plus present simple, presje will plus infinitive, është fjalia kushtore numër 1, që përdorej për situata të mundshme dhe rezultatin e mundshëm në të ardhmen. If plus past simple, presje would plus infinitive, është fjalia kushtore numër 2 dhe përdorej për të shprehur gjërat pa vërteta, ose edhe për dhënë këshilla. Ndërsa fjalia kushtore numër 3 formohet nga if plus past perfect, presje would plus have plus past participle, që është ndryshe pjesorja e shkuar. Dhe kjo fjali kushtore pra përdorej për të shprehur situatat pamundura ose për të shprehur keqardhje.
Pra gjëra që tashmë kam përfunduar dhe nuk ka asnjë gjë të vërtet në to. Atëherë, nisim me fjalinë e parë. If I, hapësirë, see a burglar, I'd call the police. Atëherë ne bëm një mësim goxha të gjatë ku shpjeguam format e fjalit kushtore, pra dhe. Ishte një këshill aty ku thuaj për të qenë të sigurt ose për të parë ato pikat kyçe se si mund ta kuptojmë ne se cilën fjali kushtore duhet përdorim, ne mund të shohim detajet. Për shembull, në qoftë se është will, në qoftë se shohim if dhe pjesa tjetër është will, e dim që will përdoret tek fjalia kushtore numër 1. Në qoftë se shohim would, jemi tek fjalia kushtore numër 2. Në qoftë se tek të dyja fjalit kemi kohën e tashme, atëherë është fjalia kushtore 0. Në këtë rast, ne për shembull kemi would, dhe unë këtu e di që është fjalia kushtore numër 2. Dhe fjalia kushtore 2 formohet nga if plus past simple, pra që do të thotë if plus foljen si në kohën e shkuar, që bëhet saw. If I saw a burglar, I would call the police. If I saw a burglar, I would call the police. Nëse unë do të shiha një hajdut, do të telefonoja policinë. Atëherë fjalia 2 thotë, if you mix blue and red, you, hapësirë, get purple. Në qoftë se përzien ngjyrën blu dhe ngjyrën e kuqe, ti do të marrësh ngjyrën e vishnjë apo lejla. Tani, ky është një program, pra ky që jam duke përdorur në këtë moment është program dhe ndoshta dhe programi bën gabimet e tij sepse teorikisht ose sipas rregullave gramatikore ne kemi thënë që për fakte të vërteta të provuara shkencërisht ne përdorim fjalin kushtore 0, ndërsa programi këtu e jep si fjali kushtore numër 1, pra një situatë të mundshme. If you mix blue and red, you will get purple. Në qoftë se përzien ngjyrën blu dhe të kuqe, ti do të marrësh ngjyrën vishnje. Besoj që apostrof lloja këtu, që është will, duhet të eliminohet. Pra, do të jetë fjalia if you mix blue and red, you get purple. Sepse ky është një fakt. Si për shembull, if you mix red and white, you get pink. Okej, pra kjo është një diçka e provuar shkencërisht dhe nuk mund ta themi si fjali kushtore numër 1. Pra, will në këtë rast është dhënë gabimisht, besoj. Fjalia tjetër, if it stop raining, we will go for a walk. Atëherë shohim will dhe e kuptojmë që është fjalia kushtore numër 1, që formohet nga if plus present simple. Pra folja stop do të jetë në kohën e tashme. Dhe në veten e tretë numër 1, stop merr dhe një s pas. Pra, if it stops raining, we will go for a walk. Nëse ndalon së rëni shi, ne do të shkojmë për një shëtitje. If I, hapësirë, be you, I would ask for help. Shohim që kemi would, pra është fjalia kushtore numër 2. Dhe fjalia kushtore numër 2 formohet nga if plus past simple. Presje would plus infinitive. Pra, if I were you, I would ask for help. Nëse do të isha si ty, unë do të kërkoja për ndihmë. If he goes now, he, hapësirë, be on time for the meeting. Në qoftë se ai niset tani, ai do të jetë në kohë ose do të arrijë në kohë për takimin. Mund të themi që kjo është një situatë e mundshme dhe rezultati i mundshëm në të ardhmen. Pra këtu do të përdorim will. If he goes now, he will be on time for the meeting. If he goes now, he'll be on time for the meeting. But he may not go now, por ai ndosha dhe nuk niset tani. Prandaj përdorim fjalin kushtore numër 1, pra për të mundësi të ndryshme. If you eat a lot, you have stomach ache. Nëse ha shumë, do të kesh dhimbje stomaku. Këtë mund të përdorim si fjali kushtore numër 1, sepse kemi edhe persona që han shumë dhe se kanë problem. Prandaj, do të përdorim fjalin kushtore numër 1 me will. If you eat a lot, you will have a stomach ache. Pra s'mund ta themi si fjali kushtore 0, s'mund ta themi fakt. If you eat a lot, you will have a stomach ache. Nëse ha shumë, do të kesh dhimbje stomaku. Por, mund edhe të mos kesh. If they not leave now, they will miss the train. Pra duam themi, nëse ata nuk nisen tani, ata kanë për ta humbur trenin. Pra shohim që kemi will. Dhe në këtë moment, ne e kuptojmë që është fjalia kushtore numër 1,
që formohet nga if plus present simple presje will plus infinitive. Atëherë, vëmre që kemi dhe not, pra do të thotë që është në mohore. Kështu që kemi dy mohore. Fjalia mohore nëmër 1 formohet duke vendosur not pas folive e MJAFTON, ndërsa fjalia mohore nëmër 2 formohet duke vendosur don't ose doesn't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Doesn't bëhet fjalë vetëm për foljet në vetën e tretë nëmër 1-s, ndërsa për gjithë vetët e tjera përdorim don't. If they don't leave now, they will miss the train. Nëse ata nuk nisen tani, kam për ta humbur trenin. If I had free time, I join a gym. Nëse unë do të kisha kohë të lirë, do të shkoja në palestër. Atëherë if plus past simple, ne kuptojmë që është fjalia kushtore nëmër 2. Pra if plus past simple presje would plus infinitive. Pra I would join, ose shkurtimi I'd join a gym. If I had free time, I'd join a gym. Nëse do të kisha kohë të lirë, unë do të shkoja në palestër. If my parents give me 10 pounds, I would buy my favorite CD. Nëse prindrit e mi do të më jepnin 10 pounds, unë do të bleja diskontim të preferuar. Pra, I would buy është fjalia kushtore nëmër 2. Pra edhe njëherë formohet nga if plus past simple. Pra do të thotë që folja give do të jetë në kohën e shkuar. If my parents gave me 10 pounds, I would buy my favorite CD. If you go to Rome, you, hapësirë, see the Colosseum. Nëse shkon në Rom, ti do të shohësh Colosseum. Atëherë, do të përdorim will. If you go to Rome, you will see the Colosseum. Nëse ti shkon në Rom, ti do të shohësh Coloseumin. Ushtrimi i fundit për sot është use these verbs. Përdorni këtë folje. Not water, të mos vadisësh ose të mos ujitësh. Go, shkoj. Not lie, të mos gënjesh. Find, gjej. Pass, kaloj. In the correct tense to complete the gaps. Pra, do t'i plotësojmë foljet në kohën e duhur për plotësuar hapësirat boshe. If I were you, I, hapësir to my parents. Nëse unë do t'isha si ty, unë nuk do t'i gënje prindrit e mi. Atëherë këtu ne do të përdorim fjalin kushtore nëmër 2, që përdoret për dhënë dhe këshilla. Pra, si formoj fjalia kushtore 2 nga if plus past simple presje would plus infinitive. If I were you, I would not lie to my parents. Ose shkurtimi, I wouldn't lie to my parents. If I were you, I wouldn't lie to my parents. Po t'isha si ty, kurse si nuk do t'i gënjeja prindrit e mi. If you, hapësir, plants, they die. Në qoftë se ti nuk i ujit lulet, atëre ato do të vdesin, do të thahen. Pra, if you don't water plants, they die. If you don't water plants, they die. Dhe ky është fakt, dhe për këtë arsye përdorim fjalin kushtore 0, që formohet nga if plus present simple, presje infinitive. If they study, they hapësir their test. Nëse ata studiojnë si duhet, do ta kalojnë testin e tyre. Por ky nuk është fakt dhe nuk mund ta përdorim fjalin kushtore numër 0. Prandaj, do të përdorim fjalin kushtore numër 1, që shpreh një situatë të mundshme dhe rezultatin e mundshme të ardhmen. Që formohet pra, fjalia kushtore numër 1 formohet nga if plus present simple, presje will plus infinitive. Pra do të përdorim will pass. If they study, they will pass their test. Nëse ata studiojnë si duhet, do ta kalojnë testin e tyre. Mirë po, nuk është fakt. Mund edhe qëllojnë ushtrime që nuk i kanë studiuar më parë. If she is late, we without her. Nëse ajo vonohet, ne do të nisemi pa të. Do të përdorim foljen go në fjalin kushtore numër 1. If she is late, we will go without her. Po vonua, ne do të shkojmë pa të. Dhe fjalia e fundit për sot, if I, a wallet, I would take it to the police. Nëse unë do ta gjeja një kulet, do ta çoja në polici. Atëherë mund të përdorim find, që do thot gjej. Por vëmre që është fjalia kushtore numër 2. Dhe si formohet fjalia kushtore numër 2? Nga if plus past simple, presje would plus infinitive. If I found a wallet, I would take it to the police. Nëse unë do ta gjeja një kulet në rrugë,
do ta çoja në polici. Dakord, këto janë ushtrimet të cilat ishin tek self-check 5, tek moduli 5. Pra, ne gjithashtu do të merremi me ushtrimet e workbook të modulit 5, sikurse e shihni, janë goxha ushtrime, dhe të këto ushtrime ne do të rishikojmë sërish fjalorin që kemi marrë në këtë modul dhe rregullat gramatike. Dhe aspekti më kryesor i gramatikës në këtë modul ishte pikërisht për fjalit kushtore, pra llojet e fjalive kushtore, që janë shumë të rëndësishme. Shpresojmë që gjërat qartësohen edhe më tepër, pra me ushtrimet që do të pasojnë më pas. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjohemi në mësimin tjetër.